Deri në fund të 2017-s në territorin e Bashkisë Shkodër do të ndriçohen edhe 13 rrugë të tjera. Drejtori i ndriçimit rrugor në Shkodër Altin Salii, në një material shpërndar për mediat nga Bashkia Shkodër ka bërë me dije se po punohet intensivisht për përfundimin e këtij investimi, ndërkohë që është programuar se në 2018-n në Shkodër nuk do të ketë asnjë rrugë të pandriçuar. Bashkia Shkodër në kuadër të ndriçimit rrugicave të qytetit me fundet e veta për vitin 2017 po bën edhe 11 rrugica të tjera. Shtes, përveç 23 që janë bë gjatë vitit edhe 2 rrugëve treja, pra po mbyll vitin edhe me 11 rrugica tjera, duke ndriçuar zonat edhe periferike, jo vetëm në përlagjet e qendrës së qytetit. Për vitin 2018 janë projektuar shumë rrugë dhe rrugica tjera që do të vazhdojnë. Bëhet fjalë që mos e mbetet asnjë lagje, asnjë rrugë, asnjë rrugicë, më po ndeshim. Vet banorët shprehen të kënaqur me këtë investim Bashkisë Shkodër. Faleminderit Bashkisë, si na bani rrugicën me drita, se kena kanë në pas frikë më në shtëpinë tonë. Po kanë lagje në më po në qumë të Shkodër. I ky vend ka kënë një terë i malë, këtu kanë avujtë e prej hajnave shumë, falërëm shumë bëkhin, për këtë nërësim që da bëni. Bashkia Shkodër ka ndriquar 25 rrugë dhe rrugica gjatë 2017-ës, nërko që dherë në fund të këti viti, do t'jena 13 rrugë të tjera në zonat periferike, aty ku nuk është vënë më përpara dorë.